Libri i Tauhidit Muhammed ibn Abdul Wahhab Tema 22 Thënia e Allahut Prandaj mos i vini shok Allahut duke e ditur Bekare 22 Ibn Abazi për këtë ajet ka thënë flitet për ato shprejhe i dhujtare të cilet i janë më të fsheta për njerëzit se sa gjurëmët e limingonës në një gurë të zi e të lëmuar. Në ersiren e natës, si për shëmbull, betohen për zotin e dhe për kokën tënde, ose për kokën time, ose po të mosishtë e ky qeni vogël, hajdu të do të kishin bërë kërdin, ose po të mosishtë në patat në shtëpi, hajdu të do të kishin hyrë, ose qëfar të dojë Allahu edhe ti bëhet, ose si kur të mos ishtë Allahu dhe filani, e të tjerë, e të tjerë, e të tjerë. Mos përmend emër tjetër, sepse e gjithë kjo është shirkë. Omer i bën hatabi radi Allahu anhu për cilë se profetis e lëllahu alehu e selem ka thënë, Kush betohet, jo në Allahun, ka për kufër, ose shirkë. Ibn Mesudi thotë, të betohem në Allahun duke gënyër, është më dashur për mua se sa të betohem në dikë tjetër, duke thënë të vërtetën. Hudhaifa përcjell se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Mos thoni çfarë të dëshirojë Allahu dhe filani, por thoni çfarë të dëshirojë Allahu, pastaj filani. Thuhet se Ibrahim në haju e uren të shprejhen, mbrohem me Allahun dhe me ty. Me gjitha të, e leon të të thuhet, mbrohem me Allahun Pastaj me ty, a i porosiste, thoni po të mosishta Allahu, pastaj filani, e jo po mosishta Allahu dhe filani. Dobit e temës, komenti a jetit të surës Bekare që fletë për politeizmin, disa sahabë në komentimin a jetit që fletë për shirkun e math, kanë thënë se a i përfshin edhe të voglin. Betimi në dika tjetër përveç Allahu të shhtë shirkë, Të betohesh në dikë tjetër veç Allahut, duke thënë të vërtetën, është mëkat më i madh se betimi i rrem. Ndallimi ndërmjet lidhëzave dhe dhe pastaj në të shprehur